Fermerët të interesuar për skemën mbështetëse në bujqësi shprehen të pakënaqur me llogaritjet e bëra mbi sasinë e naftës që do të shpërndahet. Sipas tyre, 5-8 litra për dënim është shumë pak për punimet me mekanizëm bujqësor. Ata vazhdojnë të plotësojnë formularët për të bërë pjesë e njërës prej skemave të këtij viti, ndërsa nga aplikimet e deritanishme, interesi më i lartë i tyre është për karburantin. Kërëm ato kodet ato numër t'i kërkoshen, edhe bëm aplikimet pa shumë penges, pa shumë vështirësi, po sa vjene beka poshtë jo nafta. Ne kam fundi dhe u të nëzirin, po jo ka që poshtë, se nuk plugohet, nuk plugohet, to ka me 5-6 litra, 7 litra. Vinë të plugohet njeri nga ta me 5-6-7 litra, sa kërkohet. Nuk më kërkohet, ja, do 10-15 litra. Është e pakët sasia? Shumë e pakët. Interes për të përfituar subvencionim është edhe për kosheret e bletëve. A shpikova dhe për bletën, edhe një kosisht dhe për nasën. E mora numërin dhe ogarisat. Nuk u bonova shumë, një shkite po shumë pak dhe nga. Qëfar du të përfitosh për bletën? Për bletën të përfitosh një subvencionim, duke dhe 10.000 lek në bukës e gajzat, nuk e di se sa është. Për kosheret? Për kosheret. Sa ke? 62, vjetë pata 65, vjetë 62. Edhe në Vlorë, dhjetra fermeri drejtohen zyrave përkatëse për të aplikuar në skemat e subvencioneve. Fermerët thonë se mbështetja është minimale, megjithatë shërben për të zbutur pak gjendjen e rënduar ekonomike. Si mbas pokve, unë kam 3 hektarë. Pako gjete? 3, pako gjete. Me një dhe të... Në ndimon nga pak mi. Se janë shtrenda qdo gjë. Zëtori pro me 15.000, 20.000 dulimi, nuk ke vitim del numbje. Plikurën se unë kam 3 hektar tokë. Kam bjell 1 hektar ullinje, 1 hektar misë, 1 hektar jonqë, se kemi dhe lopë, një lopë e apratarë. Sa mund të bjeri blera financiare? Po, është shtrenda, nuk s'ke vitim, tu është kështu kotë. 10 ditën nga nisi aplikimit në skemën kombëtare të mbështetjes në bujqësi. Numri fermerve të interesuar është shumë i madh krahasuar me një vit më parë. Sipas të dhënave zyrtare për naftën, në qarkun Fier kanë aplikuar mbi 7.000 persona, në qarkun Vlorë mbi 600 edhe në Gjirokastër mbi 1.000 fermerë blegtorë.